Cilat janë arsyet që kanë bërë që të protestoni? Përse protestoni? E parë është se ajo është njëri i papërgjegjshëm. Edhe karrika është fakultative, është për të shërbim njerëzimi. Karrika nuk është pronë personale, sepse dhe shërbesh kombit për interese kombëtare. E dyta, a njëri e ka dhonë vetën e ti që nuk është i aftë për të drejtu, sepse ka dhonë prova, ka qenë një kohësh ministër i kulturës, ka qenë kryetar bashkije, kohë në sotme vazhdonë, në asnjë vend të botës nuk ka që tjetë monoparti, po nuk bënë diskutime me bashkë biseduset e partive politike, nuk kështë si të punosh për interesën komtare.